Më servë shok në Early Game. Unë jam Arli dhe jena këthy me pup duke luajtur bashkë me vlajnë tim, jena live të dy. Vlajim është larguar shumë prej këtu dhe unë kam gjetur disa armë dhe tash mund të shkojmë tek vllaim se është larguar shumë tepër. Shumë është larguar dhe do shkojmë ngadalë deri tek ai. Përshëndet, që shohë. Ja, dhe është me mua edhe ky live jena të dy. Dhe tash duke shkuar do të më shumë të vrapojnë, do të hekim armën. Jena këtu dhe jena kësy nëse doni më shumë lojra me pup. Mos harroni me bë like, komentoni nëse ju pëlqen. Nëse ju pëlqen dhe do të nëse pajtoheni në channelin tim, nëse ju duken më mirë, nëse i bëj video të mira, bëni like dhe mos harroni, qofse jeni tri, bëni subscribe. Dhe tash arritëm tek vendi i vëllait tim. Mora dhe një polis vest me të kitë. Sa me të kitë e ke? 4 4 kam. Qëfar luti ke të kojnë video? Une kam lutin pek 2 e kam, polis vest 2, AK-47, B4 3 dhe polis vest 3 gjeta. Polis vest 3 ka gjetur luma për skar. Vllaim, luma për skar. Ki e skarti? Po, ka dhe ati për jashtë. Pek 10 gjeta. Nësë s'ke po. A skar ndrymë me B4 3-in. Si skari është arma ime preferuar nëse një qoftë se se dini. Se nuk ja kam treguar në video në tjetër. O, sa plumba këtu kishte për skarin. Në banë tash skarin, se skari është arma ime preferuar. Ja dhe helmet një shkishte. Me ja plumba për skar. Tu jam. O, shumë lartu. E lartu shumë. Ja dhe të shkapoj. Ka është rruga me? Shikove, po je shumë lartë, je 20 e nuk e di. O, ti nuk jena në rreth. Ne sa me të kita ke? Kam 4 me të kita. Ka njerës? Ku janë? Tu a funesh. E ja, gjeta për në kërës. Në krisë në mua. Proju, proju. E shonë në altë është. E zëmë krisin mua. Bro, ju ikë. Se në ikë këtu është. Eja, këtu së në vranë. Di që. Dhe tash do të shonë këto si shluan. Se në vdicëm. Ja, ku janë aty? Ku janë? Ja, aty janë para të teje. Dhe më një marë lutin mua. Dil dhe vraj. Ja, dhe vraj. Të krisën ty? Po. Ja, ka kë 47 këtu. Një pështon të vaj. Të duha të e pështon. Nëse e ke. Êshtë në kautë është. Bërë ndo një... O, 2 kills ke bërë. Dhe 25 veta kanë betur. Në qoftë se e fitojmë jena më të mirët. Mora për pek trash. Pek pek trash? Opa. Se me të kida për në plot. Me të kida, sa ke me të kida? 16. Shumë me të kida kam.
E cada manga um. Chegou-te aqui cheio de luz. Aranha matida. Não comentar nada. Percebe? Aqui é full charm. Mesmo raf. Hartan-se montando. Oh, Dagger. Cadê que tu deu-te a crise? Cadê-te a crise em bomba? Aqui é o Twitch. Olha, Não nessa sei no folha, chão para doer de concentrar no meu. E há de. Depois que não é bem cheater, se eu levo o último lado, deste olho. Quanto tu gastas? Não podia chocar. Já que tem que babi em bomba. Já te ranha de te oferecer a pato. Já de que tu postes. Renda da tabia. Chumas interessante a curuchar se o bia. Já de nha tu postes. Um campo de chefe chum que eu chafo a bomba, por bem. Se é para her te par e campar, a ta bomba. Lembra que o Mar Lut de Gil sai bora. Uma zero kills a no camber a Chum chum espeto kills. verão. E diz a ser e paz. Chum kids, deixa um gato aí. Isso não tem bastão. Faras Esta arma é a arma que é. shum my catches aqui ó ska skinny par as ni hair shum é Falha catches nessa no controle chum por duas tarifas e um cerro. vocês shum Brasil come back with the news adveta Tá vindo, tá? shum Brasil shum catch Juro, A Daniel fazem. me deu de veta a carne medial. Pô, não dou uma dia de Não tá veta. fitando por vídeo. Não sei, fitoim. Mas. Não sei quem não fatta, fitoim. Como Antoni, Donio G. Cecchini, Donio Loi, porto lui, tu come Antoni, Donio Loi. Non sei, non sei, è mir per video e shumë i keqe do të shohim vetëm komentoni ju është loja e preferuar e juaja dhe komentoni ne do ta luajm Po. qofse doni më shumë pupk ose loja tjera që i kena luajtur komentoni dhe bëni like qofse jeni tri bëni subscribe këtu A mund t'ua shohim tregoj un lutin? Tregoja lutin ti. Nuk tregohet. Nuk tregoja Kam një skar të kompletuar. Kam Një edhe skar. një armë tjetër jo të kompletuar dhe një... Një pistolet. Po, që e kam të kompletua, backpack trash, helmet njësh dhe polizmas trash. Me kida kam 16. Shumë të kida shok paska ki. Nuk jam Se... i lënduar fare, jam në zonë. Nuk Po mund të ja më ti. mbysi e kaltër ta. Nëse kuptoni shumë lojën, tregoni në komente, video në tjetër të vë shpjegojmë. Po më mirë që ta dini. Dhe Po, unë jam besoj se kena koncentruar. shpjeguar në video në tjetër, nëse se keni pa, shikojni. Valni që në këtë video vdiqa shumë shpejt. Po nuk kisham dhe nga të iki. Ndoshta Dil pak fitoj. më të tje. Mund të luem edhe video tjera me më shumë vetë, vetëm shkruani në komente. Do të Por luem me më shumë jo me vete. shumë vetë që mund të folim. Po, mund të luem edhe me që nuk mund të folin, por mund të ashtu Kanë të vetë kon 14 vetë gjallë. 14 vete.